Çështja e dasmave në salla të mbyllura ka përplasur dy figura të drejtuese të Ministrisë së Shëndetësisë. Ministri Venko Filipçe dhe zëvendës ministri Ilir Hasani nuk janë të njëjtit mendim sa I përket mbajtjes së ahengjeve familjare në ambiente të mbyllura. Filipçe transmeton rekomandimin e Komisionit për sëmundje infektive dhe brenda 3 ditësh, del me deklarata të ndryshme. Të premten tha se kjo verë do të kaloj pa organizime në të mbyllur, ndërsa sot deklaroi se antarët e Komisionit për sëmundje infektive kanë rekomandime të ndryshme. Dene s'ke lutre poftëron kima, soso, ke grezledame tje baranja, delot epidemiolozit e smeta dhe ka može so zapazuanje na nekoj protokoli kako ograničen broj или доволно страни отворени на самиот објект, други смета дека не треба и дека треба летово буквално се да е на отворено. За вендас кръеминистри Ilir Hasani е кангритур зрин дуке кркуар збутјене мътејме të масаве дhe протоколове. Thot се нук шепе нгеса për të pasur dasma, për derisa qytetarët mblidhe në përshtëpit e tyre dhe për derisa ka organizimet të tjera në të mbyllur. Si pas Hasani, qytetarët tani më janë të vedishëm për të kujdesur nga përhapja e COVID-19. Mendoj se ka ardhur koha që ne si autoritetet shëndetësore së bashku me autoritetet profesionale, respektivisht me Komisionin për sëmundje infektive, të diskutojmë këtë gjë, të qesim në tavolinë të gjitha argumentet dhe të vendosim për lehtësimin e masave, që nuk do të thotë të hiqen të gjitha masat për grumbullim në për ambiente të mbyllura, po si do qoftë të jetë një form e kontroluar e lirimit të masave. Do me thënë, ne vetëm I thëjmë dasëm, se grumbullime në ambiente të mbyllura mund të ketë edhe shumë në format të tjera. Për ndryshe se I përket ahengjeve familjare me rekomandim të Komisionit për sëmundje ngjitëse, ato lejohen vetëm në hapësirat të jashtme me maksimum 1000 të ftuar.